Pas ditën e djeshme, një zjarr ka përfshirë sipërfaqe të fshatit Maliq Opar në njësinë administrative Moglic të Bashkisë Maliq. Sipas administratorit të njësisë administrative Moglic, Fetah Hoxha, nga zjarri është përfshirë edhe një banesë, ndërkohë që janë ndjekur bimësi e ulët dhe e lartë. Banorët e zonës, punonjës të shërbimit zjarfikës dhe ata të njësisë administrative kanë bërë gjithçka të mundur për të mbajtur nën kontroll banesat e tjera të fshatit që ishin shumë pranë vatrës së zjarrit, edhe pse për shërbimin zjarfikës ishte e pamundur hyrja me mjete. Në këto kushte, izolimi vatrës së zjarrit është kryer me mjete të tjera zjarfikse, ndërkohë që është punuar edhe për hapjen e brezareve për mos kalimin e zjarrit në zonat pyjore të papërfshira nga flakët. Pas një pune të gjatë dhe të lodhshme, ditën e sotme bëhet me dije se janë izoluar vatrat e zjarrit që përfshin fshatin Maliq Opar në njësinë administrative Moglic të Bashkisë Maliq. Sipas burimeve zyrtare, flakët e kanë shkrumbuar plotësisht banesën, e cila fatmirësisht ishte e pabanuar. Gjithashtu zyrtarisht bëhet e ditur se nga zjarri janë përfshirë sipërfaqe të konsiderueshme me bimësi të ulët dhe pyje, ndërsa dëmet në mjedis janë të konsiderueshme. Për shuarjen e flakëve u angazhuan forcat e shërbimit zjarfikës, punonjësit e njësisë administrative Moglic, si dhe banorët e zonës. Edhe gjatë ditës së sotme, forcat zjarfikse vijojnë të qëndrojnë në zonën e prekur me qëllim monitorimin e territorit dhe parandalimin e riaktivizimit të vatrave të zjarrit, për shkak të temperaturave të larta dhe erës që mund të favorizojnë përhapjen e flakëve. Shkaqet e rënies së zjarrit mbeten ende nën hetim.